Ky është vendi ku dy personat e armatosur braktisin makinën pasi realizuan grabitin e një banke të nivelit të dytë në qendër të qytetit të Florës. Mjeti u gjeti braktisur në lagjen Lef Salata, pranë shkollës speciale për personat me aftësi të kufizuar. Për të humbur gjurmët, autorët e kanë braktisur dhe dyshohet se kanë përdorur makinë tjetër. Policia dyshon se pasi kanë realizuar grabitin, autorët janë larguar me një autovetur të tipit Benz 250 shëngjyre bardhë. Burimet i than Vision Plus se ky automjet rezulton se është vjedhur në datën 10/7/2016 në lagjen Rilindja në Vlorë, pranë rrugës Transballkanike. Sipas inventarit të mbajtur nga ana e auditit të bankës, dyshohet se autorët kanë mundur të marrin një sasi prej 6 milion lekë dhe 33.695 euro. Ndërkohë, në bashkëpunim me prokurorin ka nisur edhe hetimi për rolin e shërbimit të sigurisë private, që kanë nënshkruar kontratë për sigurinë e bankës. Grabitja ndodhi pas ditën e së hënës rreth orës 14:52 minuta në sheshin Flamuri në Vlorë. Sipas dëshmitarëve, autorët e grabitjes kanë qenë me rroba kamuflazhi ushtarak dhe në maskë. Njëri prej tyre vendosi armën në kokën e rrojës së sigurisë, ndërsa tjetri rrëmbeu paratë në të dyja sportelet. Ata kanë mundur të dalin nga ambientet e bankës duke u futur në rrugicat pas saj, ku mesa duket i priste një tjetër bashkëpunëtor.